Si pasoj e shembjes së një objekti të vjetër në rrugën Marlim Barletit që ndodhët në centrën historike të Prizrenit, ka humbur jetën një fëmijë. Kërkesat për intervenim urgent në zonën historike të Prizrenit për shkak të gjendjes së rënduar nga vjetërsia të shumë objekteve përfshirë edhe ato të trashëgimisë kulturore, nuk kanë hasur në mirëkuptim, pasi që gjatë ditës së sotme ka humbur jetën një fëmijë rreth moshës 4 vjeçare. Sipas informacioneve tona, ngjarja ka ndodhur të hënën rreth orës 15:30 minuta në rrugën Marim Barleti, derisa familja Gashi ndodhe në objektin ku kishte gjetur streh prekohsh, me çrast ishte shembur një objekt ngjit në shtëpinë e tyre, ku si pasojë ka gjetur vdekjen 4 vjeçaria XG, njoftojnë burimet tona. Viktima është dërguar për në spitalin e Prizrenit, me çrast mjekët përkundër përpjekjeve maksimale nuk kanë mundur që t'i shpëtojnë jetën voglushës. Lidhur me ngjarjen e kemi kontaktuar edhe zyrtarët policor dhe ata të spitalit të Prizrenit, të cilët nuk kanë dashur të prononcohen për rastin tragjik. Përveç plagave vdekjeprurëse të viktimës, janë lënduar si pasojë shëmbjes së objektit dhe anëtarë të tjerë të familjes së viktimës, të cilët janë nënshtruar tretmanit mjekësor.